Paketa fiskale propozuar nga qeveria ka hapur debate mes forcave politike në vend. Qeveria pretendon se ndërmarrjet e fundit në sistemin fiskal do të bëjnë të mundur rritjen e konsumit, por edhe në lehtësimin e të bërit biznes në vend. Në këtë paketë të re fiskale përfshihen heqja të gjitha detyrimeve fiskale dhe doganore për pajisjet që përdoren në prodhim dhe për inputet bujqësore. Po ashtu, paketa parashikon edhe lehtësi fiskale për bizneset që punësojnë të rinj, si dhe heqë tatimin për pagat 9-30.000 lekë. Të gjitha këto lehtësi fiskale, sipas përfaqësuesve të qeverisë, sjellin në buxhetin e shtetit një mungesë të ardhurash deri në masën 200 milion euro. Por kjo mungesë sipas tyre do të kompensohet përmes shtimit të prodhimit e punësimit, që reflektohet më pas në rritje ekonomike. Zëvendësministri i Financave Alfred Rushaj, duke prezantuar këtë paketë, është shprehur se ndryshon pragu i taksimit i jo sistemi. Kjo është një ndër masat që qeveria ka ndërmarrë vazhdimisht për lehtësimin e barrës të tatim paguzve, qofshin të individ, qofshin këto biznese. Të 74 ndryshime që janë bërë të 74 për të ulur barrën fiskale, janë bërë të gjitha ndryshimet për të përmirësuar klimën e të bërit biznes, janë bërë të gjitha për të rritur të ardhurat në duart e individve dhe të tatim paguzve të tjerë. Skema e taksimit është ajo që ka qenë. Ajo që ne kemi bërë, kemi rritur pragun e përjashtimit. Ka qenë 10.000 lek e kemi bërë 30.000 lek apo 300.000 lek. Duke u dhënë mundësi të gjitha tyre që kanë një pak dhe në 300.000 lek, të marrë një pak shtes tjetër, praktikisht të subvencionuar nga buxheti shtetit. Por këto ndryshime janë kundërshtuar nga opozita, sipas së cilës ky hap që po ndërmerret ka karakter elektoral. Deputeti Arben Malaj shprehet se ulja e taksave dhe rritja e shpenzimeve publike nuk pritet të kenë një efekt pozitiv të shpejtë në rritjen ekonomike. Ekonomia shqiptare rritet me ritme shumë të ulta, çka ka sjellë rritje të deficitit, ka sjellë rritje të borxhit dhe ka përkeqësuar tregusin social, siç është varfëria dhe papunësia. Dhe kudo propozohet që të gjitha reformat që ndërmarrin qeverit është që të lehtësojnë rritjen ekonomike të vendit të tyre, ku aja është funksionimi i shtetit ligjor, pra lufta kundër korrupsionit, kapjes së shtetit, efikasiteti i administratës publike, fleksibiliteti i tregut të punës. Masat e ndërmarra aktualisht nga qeveria, pra masat e ndërmarra me vrap, të cilat do të ishin pjesë e një pakete antikriz dhe jo propozime spontane, realisht do të kenë impakte negative në tregusit e stabilitetit financa publike. E them këtë nga përvoja, por edhe nga analiza që është bërë në shumë vende të tjera, që masat e qeverisë, duke ulur taksat, apo duke rritur në mënyrë a priori për një kohë të shkurtë shpenzimet, nuk japin efektin që pritet, pra nuk rrisin rritjen ekonomike, që të rriten dhe të ardhurat në buxhet, rritet e punësimit, shkurtohet domosdoshmëria për fonde sociale, po për aq kohë sa ambienti social është si thua në një lloj paqartësie se çfarë ndodh me të ardhmen e tyre, dhe për aq kohë sa ambienti politik është i mbingarkuar. Kështu që ndërmarrja e masave të tilla në periudha shumë të shkurtra, shumë afër zgjedhjeve, ka një risk maksimal që nuk e prodhojnë rezultatin për cilën ato hartohen si politika. Në këtë këndvështrim, çdo analizë që ne kemi bërë si grup parlamentar i Partisë Socialiste, mund të argumentojmë edhe për biznesin shqiptar, edhe për votuesin shqiptar, që fakti që Partia Demokratike, që nga viti 2008, kur kriza filloi të godiste ekonominë, nuk bashkunoi për asnjë paketë antikriz, ku në qendër do ishin reformat që nuk kërkojnë para, po kërkojnë mirë qeverisje të vendit. Fakti që ato që nuk e bëri për 5 vjet do ta bëj për 3 muaj para zgjedhjeve, do thotë që gjithçka është vetëm elektorale, dhe duke qenë elektorale, e bën në prag të zgjedhjeve, ku ambienti social dhe politik është, si thua, i acaruar, është e pamundur që ato të japin një efekt pozitiv. Nga ana tjetër, ato rrezikojnë që të kenë një impakt negativ në rritje. Sipas Malaj, qeveria duhet të ketë parasysh rekomandimet e Fondit Monetar Ndërkombëtar që të ulë borxhin publik, si dhe të vendosë të rregull në financat publike, duke bërë në këtë mënyrë një program afatmesëm për reduktimin të shpenzimeve. Ne nuk mund ta ignorojmë këshillën për alajmërimin që Fondi Monetar Ndërkombëtar, që Banka Botërore, që ndërsa për qeverinë aktuale detyra numër 1 është të ndërpres borxhin, zinxhirin e borxhit të këqija, të paguajë sektorin privat, jo të merret me politika taksash me thelb elektoral. Për qeverinë arsye të pas 23 qershorit, detyra e parë do të jetë rivendosja e stabilitetit në financat publike. Pra,
ndodhem në një situatë që qeveria ka munges përgjegjësie për kejsimin që kanë treguesit e deficitit dhe të borxhit, për shkallën e ulët të rritjes ekonomike, për keq administrimin publik dhe fiskal, të cilët biznesmenët, edhe pse është e vështirë në një vend si Shqipëria, numërojnë tashmë t'ia thonë ballë për ballë kryeministit apo ministrit të financave. Atëherë, siç ka ndodhur edhe në vendet e tjera, së pari mbi të gjitha do të duhet të ndërtojmë një program afatmesëm si të ndalim përkesimin e treguesve të borxhit publik. Pra, pasi ato kanë mbritur në një nivel shumë kritik, është e pamundur që ti përmirësosh në një periudhë të shkurtër, pasi kjo vret rritjen ekonomike, por qoftë donatorët, qoftë institucionet ndërkombëtare me cilë duhet të bashkëpunojnë me njëherë dhe pas një zitim, qoftë Komiteti i Biznesit, vendas dhe i huaj, do që të shikoj një vullnet të qartë dhe të fort të qeverisa ashme për të vendosur rregull në shtëpi. Pra, e para dhe mbi gjitha do të duhet patjetër një program afatmesëm i stabilitet financa publike, që zakonisht, nga reformat e ndërmarrë dhe në vëndet e tjera, ato kërkojnë një kujdes dhe në reduktim të shpenzimeve jo efektive, dhe në qofë se është e domosdoshme dhe rishikim të politikave të rritjes të ardhave. Që gjë, do të ndodhemi në këtë situatë. Cilat do t'jenë politikat konkreta, në qëfar për masë do t'jenë ato, në kraun e shpenzive, në kraun e të ardhave, kjo do të bëhet e qartë në momentin që situata do të njihet mirë, sepse deri tani flasim për tregues si përfaqësor. Nëse ekspertët e opozitës, por edhe nga qeshit akademike, argumentojnë që gropa e hapur financat publike mund të jetë më e thellë. Kështu që në varësi nga kjo, e dyta në varësi nga fleksibiliteti që do na afrojnë institucionet ndërkombëtare. Dhe nga përvoja jonë në qeverisje, fleksibiliteti i tyre, siç duket tani dhe me vendet e tjera, varet nga kredibiliteti i qeverisë ardhshme. Sepse qeveria e ardhshme do të tregoj, do jam i bindur që duhet të tregoj me njëherë një përgjegjshmëri për të bashkëpunuar me ta, dhe në qofë se e fiton këtë kredibilitet me institucionet, me komitetin e biznesit, por dhe me votusit e saj, me opinion publik, atëherë ka një fleksibilitet më të madh për masat cilat duhen marrë për të vendosur rregull në financat publike. Rritja ekonomike e vendit është e ulët dhe për shkak të nivelit të lartë të korrupsionit, shprehet zoti Malaj duke theksuar se kjo ka ndikuar edhe në dështimin e reformave strukturore. Elementi dytë dhe më thelbësor, që duhet të ketë një impakt më të madh dhe pa cilin çdo politikë shtrënguese fiskale nuk jep rezultat, është rritja ekonomike. Çka do të thotë? Ne kemi bërë debat që rritja ekonomike është shumë e ulët për shkak të korrupsionit. Po marr vetëm sektorin e energjisë. Flitet që ka rreth 360 koncesione, ka vite të cilat nuk funksionojnë, po janë koncesione në fushën e energjisë, të hidrocentraleve, të minierave. Në qoftë se ato duhet të çlirojnë energji pozitive, duhen parë dhe qëllimi pari ose detyra parë çdo qeverie është të ti suportoj, të alecoj sfidat që kanë, dhe detyra e dytë është që të pastroj, si thua, konkurencën ekonomike nga kontratat e koncesionarëve që janë korruptive dhe që rezultojnë të dështuara. Pra, reformat që kanë të bëjnë me fillimin sa më parë nga puna, të projekteve serioze në ekonominë shqiptare, çlirimi i energjive, ndërprerja e zinxhirit borxhit të këqija me një skem qoftë edhe graduale, qoftë edhe të shpejt, do çliroj energji nga biznesi. Pra, sfida që ka qeveria e re nuk është si ta ushqej ekonominë shqiptare me rritjen e investimeve publike, pasi ato kanë një kufi, po si të çliroj energji shpenzuese dhe investuese në ekonominë shqiptare nga konsumatori privat dhe nga investitori privat. Dhe gjitha kjo do të varet nga ambienti shoqëror ose social dhe politik pas zgjedhjeve. Ne do të krijojmë njerëzve shpresë dhe garanci për një të ardhmen më të mirë. Në këtë situatë, prandaj edhe ekonomia është shkencë shoqërore, gjithkush është më i prirur të konsumojë dhe të investojë. Dhe rritja ekonomike ushqehet pasaj nga shumë faktorë, jo vetëm nga qeveria. Me një rritje ekonomike më të lartë, e cila mund të arrihet në një periudhë pas një viti, është më lehtë për çdo qeveri pasaj të zbutë papunësinë, që është objektivi numër 1, të zbutë varfërinë dhe të krijojë stabilitet financa publike. E gjithë paketa që ka sjell qeveria, sipas vetë qeverisë, mendohet se do të jetë 6.5-7 miliard lekë, cilat i bie 70 milion dollar. Nga ana tjetër, sipas kalkulimeve të FMN-s, Bankës Botërore, borxhet që qeveria i ka biznesit, pra është 5 ose 6 herë më e madhe.
Kështu që po të marim një shumatore të impakteve, ajo që qeveria ka dëmtuar duke rritur borxhet e këqija ndaj biznesit privat, duke mos rimbursuar të VSH-n, duke ndërmarrë një fushat penalizuese ndaj biznesit, i ka krijuar impakte negative në ekonomi shumë më tepër se sa uljet e këtyre taksave. Nga ana tjetër, nëse uljet e taksave nuk sjellin rritje me ritme më të lartë të ekonomisë, kjo ka rrezikun potencial që rrit borxhin publik dhe e çon atë në një pikë ku ai dëmton zhvillimin e vendit dhe ku detyra numër 1, siç e pamë në rastin e Greqisë, Portugalisë, Spanjës, pasaj detyra numër 1 është që të kesh një formulë si shkurtohen shpenzimet për të ulur borxhin dhe si rrit taksat. Skemat e paketave të tilla janë të ndryshme për vende ndryshme. Por kanë një të përbashkët që kërkojnë reduktim të shpenzimeve dhe rritje të ardhurave në mënyrë që të mos rritet borxhi publik dhe ai të bëhet i papërballueshëm deri në falementim, siç diskutoi me Kiprin. Mesazhi im, edhe si shenjë përgjegjshmërisë, si ish ministri i financave, është që jemi në momentin që duhet ta vetë shpëtojmë ekonominë shqiptare nga rrisjet në rritje. Në rast të kundër një populizëm i rritur me politikat fiskale e para dhe një dështim i përsëritur për reforma strukturore apo në procesin e integrimit të vendit, një zgjatim i krizave sociale dhe politike edhe pas zgjedhjeve, nuk të jep një rezultat tjetër përveç një krizë të krijuar nga vetne. Lidhur me këto nisma të qeverisë, opozita është shprehur kundër pasi sipas saj këto do të ndikojnë negativisht në buxhetin e shtetit, çka do të ulë investimet publike dhe do të sjellë mungesë të shërbimeve për qytetarët.